Një mbrëmje e veçantë muzikore ka mbledhur publikun vlonjat në teatrin Petro Marco, ku është zhvilluar koncerti i kuintetit italian Accademia dei Cameristi. Në sken kanë interpretuar violinistët Christian Sebastianuto dhe Pari Dello Sacco, violistja Benedetta Bucci, violincellistja Erika Picotti dhe pianisti me famë ndërkombëtare Emanuele Torquati. Në program janë përfshirë dy vepra të mëdha të muzikës klasike: Mario Castelnuovo Tedesco, kuinteti në famë madhor, opera e 69, si dhe Dimitri Shostakovich, kuanteti në sol minor, opera e 57. Eventi është organizuar nga Instituti Italian i Kulturës në Tiranë me mbështetjen e SIAE dhe Ministrisë Italiane të Kulturës në kuadër të projektit Perki Crea. Konsulli i përgjithshëm i Italisë në Vlora, Kilem Provenzano, u shpreh se ishte një kënaqësi të mirëpritej një grup prej 6 të rinj të talentuar nga Italia, të cilët sollën në Vlorë një koncert që bashkon kulturat përmes artit. Oggi abbiamo avuto il piacere di avere ospiti qui nella città di Valona e nel teatro Petro Marco. Jam i lumtur që patëm si vizitor 6 të rinj të talentuar nga Italia, nga Akademia, të cilët interpretuan 2 kompozime italiane dhe ruse. Koncerti u bë i mundur fal bashkëpunimit mes Institutit Italian të Kulturës në Tiranë, Bashkisë së Vlorës dhe Teatrit Petro Marco. Kemi pasur një pjesëmarrje të gjerë të publikut dhe kjo më gëzon shumë. Sa të jem këtu do të mundohem të sjell kulturë dhe aktivitete jo vetëm për qytetarët e Vlorës, por dhe për shumë italian që jetojnë në këtë qytet bregdetar. Ky koncert solli për publikun shqiptar një udhëtim të rafinuar mes emocioneve dhe virtuozitetit të muzikës të dhomës, duke ndërthurur mjeshtërisht repertorin për pianon dhe hark.